Sa vjeç bën? Jozefina Topalli ka një mesazh për veten në ditëlindjen e saj. Ndihem më e lirë se çisha 30 vjeç. I shkretarja ku vendit Josefina Topali feston ditën e sot me ditë Në këtë gjashje djetor, Topali ka patur një mesaj për veten që e ka ndarë gjithashtu edhe në rjetet sociale, ja dhe postimi Josefina Topalit. Në këtë ditë shumë speciale për mua, ndihem, në këtë ditë shumë speciale për mua, ndihem, më i lirë nga të shfarisha 30 vjeqë, më konfidente dhe në të njëjtë në ko me përullur, por edhe e veshur me një eksperiencë të pafundme. Jeta ime ka patur ullje e ngritje shumë të forta, unë kam patur fatë që jo të gjithë kanë. Kam dy fëmi që nuk më kanë lënduar kur zemrën, kam bashkëshurtin që më kam bështetur gjithmonë edhe kur me ndonë të ndryshën nga unë, duke u bërë në faktë shtylla e kujlibrit dhe gëzimit në shtëpin tonë me menqurin, tolerancën dhe umë morin e tij por unë nuk jam vetëm një mame lumëtur e dy fmive të dashur, as vetëm bashkëshorte privilegjuar, sot familja i është zgjeruar me dy nipa që më japin dashurit të pafundme. Në këtë dit kujtoj nanën dhe babën që në rritën për mes sakrificave dhe varfëris me dashurit të madhe, ata kur nuk në apërcolën e vuajtjet, angset dhe frikrat e tyre për të ardhmen tonë, pavarësish stuhive të jetës të tyre. Të e tyre, ata na e bën fëmjërin time të vllajtë motrës të bukur e të pashoqe na mësuan edukatën, punën, dinjitetin, dashurinë për familjen e njerëzit. Për anët e tjera të jetës, un kam qenë gjithmonë vetja ime. Un nuk mund të isha ajo që nuk jam. Kam filluar të punoj për të ndihmuar familjen që kur isha 12 vjeç. Kam patur kurajon për të rrëzuar në fillim të gjitha murret e mia. Kam qeshur dhe kam qarë, kam gabuar, kam humbur, kam punuar dhe kam fituar por çdo gjë dhe çdo herë e kam bër në mënyrën time, duke bër kujdes të ruaja për herë dinjitetin. Rruga ime ka qenë krejt unike, nga një gjimnaziste fituese olimpiadash të matematikës në punëtore bujësie gjysëm internuar, deri edhe kryetarja e parë e parlamentit grua, që e vogël kam vendosur që të mos ecja në hije në të tjerëve. Më thonin se jam e fort, por në fakt isha më shumë e ndrojtur. Thuhet se çdo ditëlindje është një fillim i ri. Unë ashtu e ndjej, dua jetën dhe dua përsëri sfidën, falenderoj të gjitha ta që më mbështetën dhe më deshën pa interes.